kur është mbushur një vit nga ekzekutimi i kryekomunarit të tërthores në Kukës Remzi Veseli, si autorët ashtu edhe motivet e ngjarjes janë të pazbardhura. Të afërm të të ndjerit, rithekësojnë se vrasja ka motive politike për faktin se ndodhi pikërisht kur 40 vjeçari shfaqi ambicien për të kandiduar për të tretën herë në krye të komunës së Tërthores. Ka që një vit si vllajem Remzi Veseli është vrarë në krye të detyrës, nuk ka pat me asnjë konflikt. Nuk po marr kush përgjegjësi për vllajën tim. Të zbardhë vrasja e kryetarit të komunës Remzi Veselit. Drejtues të Partisë Socialiste në Kukës, ashtu edhe deputet socialist të zonës, i bën thirrje strukturave shtetërore për zbardhjen e ngjarjes së rënd. Është përderisa kemi një vit që nuk është zbuluar kjo ngjarje, kemi një deklaratë të ish ministrit të asaj kohe, i cili tha që nuk kemi të bëjmë me motive politike, do të thotë që e dinte se me çfarë kishin bënim. Natyrisht kur dihet motivi dihen dhe autorët, dhe sot nuk kemi absolutisht asnjë lloj informacioni në lidhje me këtë vrasje, ne ngrem dyshimin që ajo është një vrasje e pastër politike. Në strukturat e Ministrisë së Brendshme ka edhe individ të cilët bashkëpunojnë me krimin, kështu që çfarë do presh për zbulimin e këtyre ngjarjeve. Vrasja e Veselit u dënua edhe nga majoranca, madje në ato kohë u premtua zbardhja e shpejtë e ngjarjes, si nga ish ministri i Brendshëm Basha, ashtu edhe drejtues të policisë së shtetit. Por deri tani për atentatin ndaj Veselit në pragun e shtëpisë së tij në Kukës, nuk ka asnjë person të ndaluar.